Përshëndetje, interior zotë president, Mohamed Veliu nga Top Channel. Këto momente që flasim, Komisioni Venecias është mbledhur në seancë plenare, nga ku po diskutohet edhe opinioni përsa i përket gjykatës kushtetuese. Zotë president, cilat janë përgjithshmëritë tuaja nga verdikti final i Venecias? Faleminderit. Asë njëherë nuk kam pritur verdiktin e Venecias për aktet që unë kam kryer si Presidenti i Republikës, sepse gjithmonë kam respektuar kushtetutën e Republikës së Shqipërisë dhe ju dini që kushtetuta e Shqipërisë gjithmonë është bërë sipas vetë rekomandimeve të Venecias. Kështu që nuk pres të dëgjoj konkluzionet e Venecias për të qenë i ndërgjegjshëm për aktet e mia. Kam qenë shumë i ndërgjegjshëm për këtë gjë. Shpresoj që Venecia të ruaj integritetin e saj. ABC News. Në Parlamentin Europian është diskutuar lidhur me plotësimin e 15 kushteve për para mbajtjes së konferencës së parë ndërqeveritare sa i përket hapjes së negociatave. Çfarë si shef presidenti këto zhvillime dhe a do të ndërmarr presidenti do një veprim konkret sa i përket sjelljes së klasës politike, një trues për shembull të nivelit të lartë, pikërisht për këtë temë? Unë mendoj që kjo është një çështje e vjetër, në kuptimin e faktit që kushtet janë aty prej vitesh, duke filluar me kryekushtin e parë dhe të pakalueshëm, që është pikërisht ai zgjedhje e lirë të ndeshme. U bë 4 vjet, besoj, që përsëritet në mënyrë të vazhdueshme, sidomos nga Bundestagu Gjerman, por dhe nga disa vende anëtare, çështja e zgjedhjeve të lire të ndeshme. Duke nisur që nga hetimi për dosjet e zgjedhjeve lokale në Shijak, parlamentare në Shijak dhe të zgjedhjeve lokale në Dibër, e duke vazhduar dhe me elementë të tjerë, përfshirë edhe miratimin e reformës zgjedhore. Kështu që kushtet kanë qenë aty, janë këtu dhe duhet urgjentisht të përmbushen në mënyrë që vendi të ketë mundësi reale në një të ardhme të shpejtë të hedhë hap pozitiv përpara. Përndryshe, me metodologjinë e re të miratuar nga Bashkimi Evropian pas insistimit të Francës, rrezikojmë që jo të mbetemi në vend, por të kthehemi pas në drejtim të procesit të integrimit të Europian, gjë që do të ishte një dënim i pamerituar për të gjithë popullin shqiptar. Kështu që unë shpresoj të ketë reflektim, të ketë përgjegjshmëri dhe të ecet sa më shpejt në këtë drejtim. Po, unë një dëgjoj. Po, unë një dëgjoj. Një unë qëndrimet e presidentit në gjitha variantet i kam bërë të qarta prej kosh dhe nuk dëshiroj të paragjykoj se çfarë do të bëjë njëra palë dhe çfarë do të bëjë tjetra. Unë uroj që palët të qëndrojnë në marrëveshjes që kanë nënshkruar, e cila padyshim që mund të lërë mjaft për dëshiruar në përmbajtjen e saj, por ne dimë që jemi në një situatë kritike të imosbesimit të thellë dhe të problemeve serioze të legitimitetit të institucioneve dhe në radhë parë të vetë kuvendit të Shqipërisë, por është koha për të kuptuar seriozisht të gjitha këto shqetësime që vijnë nga partnerët tanë europian, të cilët kanë bërë përpjekjet më të mëdha për ta lënë derën të hapur për Shqipërinë, por në rast se dera do të mbyllet, gjithë shqiptarët besoj da kenë të qartë se kush e ka përgjegjësinë për këtë çështje. Po unë shpresoj
që të ketë reflektim të shpejtë edhe të ecim drejt zgjedhjeve të lira e të ndeshme, sepse nuk mjafton vetëm reforma, ka dhe shumë elementë të tjerë, dhe është e sigurt që zgjedhjet e ardhshme do të jenë në monitorim tepër të rrept nga faktori ndërkombëtar. Pra nuk është thjesht një çështje formaliteti, por është edhe e verifikimit në praktikë se si zhvillohen zgjedhjet, se sa drejta janë, se sa ndeshme janë, se sa e barabartë është vota e qytetarëve shqiptar dhe se si plotësohet ky kryekriter i kritereve të Kopenhagenit. Zotë President, Klementina Cengullari nga dy, kam dy pyetje. Mësë pari, çfarë përshtypje ju kurion kur dëgjoni profesuesit e majorancës dhe të opozitës, po veçanërisht të majorancës përfshirë dhe kryeministrin Edi Rama atje, kur thotë se kjo nuk ishte një reformë, në fakt, po ishte një përpjekje për ta përfshirë opozitën në proces. Pra kur dëgjoni palët që i thonë qartazi shqiptarëve se në fakt nuk u realizua jo për cilën unis kjo betejë për të siguruar një proces më të mirë zgjedhjesh. Dhe pyetja e dytë, kërë negociatori i Shqipëris për negociata, zoti Zef Mazi, ju renditi, zoti president, ndër aktorët e parë që do të takoj për të diskutuar mbi ecurinë e negociatave dhe kushteve që do të në duhet të plotësohen. Si do tjetë bashkëpunimi juaj me të, si kundër zoti Mazi u emërua në këtë detyrë, basi ju kishit shprehur kërkesën që ajit ishte një emër konsensual. Faleminderit. Po e fillojmë nga përgjigja e dytë, që është më e thjesht. Ditën e hënë, do të kem një takim me zotin Mazi, ishë ambasadorin në OSB, i emëruar nga qeveria si krye negociator, edhe me të kemi një bashkëpunim për gati 3 dekadash, dhe do të diskutojmë lidhur me këto sfida, dhe pa dyshim që përmbushja 15 kushteve i jep kuptim të plot edhe dëshirës dhe vullnetit ti për të shkrirë të gjitha aftësit e ti profesionale në shërbim të këti procesi madhor të integrimit europian për gjithë vendin. Për pyetjen e parë, kur dëgjoj deklaratat tilla, nuk më mbetet gjithë tjetër, vese të kem pak nostalgji për ish presidenti komunist Ramiz Alia, i cili i shtyll zgjedhjet në vitin 91 për t'i dhënë mundësi opozitës që të merrte pjesë në zgjedhje. Faleminderit.